Njëkuj tim. Kur isha i vogël, sa herë që ngrihesha nga shtrati, shihja jastëkët e sfungjerët për dhe dhe qortoja shpesh nënën për çrregullsinë e saj. U rrita, u martova dhe tani kam një djalë të vogël, si drita. I mbir duhet më ketë ngjarë mua, nga që natën lëviz shumë dhe shpesh bie nga krevati. Tani, unë duke i lexuar shumë fatihane në sime të vdekur, vendos jastëk për dhe, ku mund të rëzohet vogëlushi im.